të bëm përshtypje edhe një detaj për cilin është folur shumë dikur, mënyra se si përhapeshin thashe themet për udhëheqësin, por që më pas dilnin dhe rezultonin si të vërteta, konkretisht ju shkruani. Të dhënat biseduheshin në mirëbesim në familjen e Enverit, Hysniut e më pas të Ramizit, prej tyre ato transmetoheshin në mirëbesim në të afërm. Të tjerë, kështu brenda ditës së disa ditëve do të përshpëriteshin kudo në Tiranë e pastaj në rrethe, në të gjithë vendin. Kjo bëhej me qëllim që të testojë opinionin shoqëror dhe të ndikojë te personat që ishin piketuar për të viktimizuar si armiq të goditjes së radhës nga partia dhe do të hetoheshin e gjykoheshin formalisht për të dënuar. Tani zotiname, pyetja ime është, e njëta skem përdorej për çdo armik të partisë? Nga studimi i bërë i dokumentave që kanë pasur mundësi, por edhe studimi historisë partisë punës Shqipërisë, studimi historisë Shqipërisë, botimet e ndryshme që kanë qënë, që kanë botuar studius, ose personalitetet e tjera, ose thënjet e njerëzve të thjesht, është e vërtetuar konkretisht që idet dilin Enveri përponon të idet e ti dhe për të realizuar ato, flisten rrethin e ti me mirëbesim familjar, familjarët e tij bisedonin me të afërmit e tyre, këta të afërmit e tyre në mirëpresim vazhdonin bisedat. Dhe kjo ishte një veprimtari e qëllimshme, duke u hapur në mirëpresim, duke i folur tjetrit, ore ke dëgjuar se çfarë ka ndodhur, a kjo bëhesh më e besueshme. Edhe faktikisht të gjithë personat, duke filluar që nga Omer Nishani e të tjerë me radhë, sidomos komplotet që kanë vlerë më shumë komplotin në ushtri ose të mesekos më përpara të edhe i fundit Kadri Hazbiut, pikërisht këto legjenda kanë dalë nga bloku dhe janë përhapur pasaj në gjithë Shqipërinë. Dhe efektivisht kanë ndodhur ashtu siç ka qenë legjenda, se po mos të ndodhë ashtu, atëre do të kuptojë që këto ishin biseda familjare, biseda të thënë pa asnjë qëllim, por efektivisht ashtu siç janë projektuar në bisedat e para, ashtu ka ndodhur dhe në praktik janë arrestuar, janë hetuar, janë gjykuar, janë ekzekutuar me vrasje dhe nuk u gjenden as varret e tyre. Dhe ata që pretendojnë që u kanë gjetur eshtrat e varrezave, duhet që të mendojnë të bëjnë një ADN ekspertim shkencor, nëse janë vërtet eshtrat e tyre, sepse janë e zgjysuar. Ju e përmendët e cekëm edhe pak më parë, por gjithmonë duke ju referuar librit se dua të sjell pjesë të tij, janë edhe risi zoti Lame, ju keni dy botime të reja dhe vlen janë dhe shumë interesante për publikun për ti lexuar pjesë nga libri, më konkretisht faqja 418. Qemal, hetimet e komplotit i ka drejtuar Hekurani. Tani kërkohet që çështja të jetë tërësisht e qartë dhe sipas ligjeve tona, ndihmoj Kuranin që të përfundojë çështja e komplotit brënda muajt korik, nuk ka përse të zgjatet mëtej, nuk në raportohet për të reja nga Hekurani, qështja e ka gjukuar partia dhe armisht i ka dënuar, akuzat dhe fajsit janë të provuara, të bëj gjukata punën e vetë dhe të japi dënimet. Kështu do të jemi në regull edhe me ligje që u miratuan për reformën në drejtësi dhe hyri në fuqi të ligjit për hetuesin. Pra, nëse gjyqin e kishte për partia, qëfar blere kishte hetimi dhe vetë seanca e gjyqit, zoti Lame? Vendimet deri me vdekje jepeshin nga partia. Ndërsa në rrugë ligjore zbatohesh procedura formale nga hetuesia edhe nga gjykata që këto të dokumentoheshin në bazë të kodit penal dhe kodit procedurës penale. Pra, nga ana politike bësh gjykimi politik. Dhe kështu është vepruar për gjithë komplotistët. Bësh gjykimi politik në biron politike dhe në merreshin masat konkrete pasaj në mbledhjen e plenumit të Komitetit Qendror. Aty në mbledhje plenumit të Komitetit Qendror, Duart Rokitesh me unanimitet dhe me entuziazëm nga të gjithë për partinë, për Enverin dhe jetë të gjatë shumë, edhe shumë të gjatë Enver Hoxhës. Aty merr të fund çdo aktivitet tjetër i këtyre personave. Edhe kjo është më flagrante me Kadri Hazbiun, sepse me vrasjen e Mehmet Sheut, ngeli në Enig, ngeli në Mjergull, ndërsa me Kadri Hazbiun, mbledhe që bëm politike, mbledhe në Komitetin Qendror, për jashtimit ti,
vendosën efektivisht eliminimin e tij. Procedura që u bë, sa është procedurë, tërësisht, dhe këtë formalitet në vej shikojmë, po të analizojmë me kujdes nga ana profesionale, Kadri Hazbiu ka mohuar tërësisht akuzat, dërsa personet e tjerë që kanë bashkëpunuar me hetusinë dhe me sigurimin, i pranuan akt akuza dhe dhanë shpjegime. Pra, vendimi që i mori partia, urdhi që u dha nga lart, u zbatua, drejtësia zbatoi ligjin dhe nga ana formale, procedurale shikon që është një dosje voluminoze, që gjithsekush kupton që këtu ka ndodhur një veprimtari e rëndë kriminale. Dhe ky u cilësua krye komploti i të gjithë komploteve, komploti fundit, edhe për shkak të veprimtarisë së gjërë prej 45 vjetësh të komplotit, duke filluar që nga Mehmet Sheu, Fiqeret Sheu e Merad. Pra, vendimet që ka marrë partia u zbatuan nga drejtësia. Dhe në rrugë ligjore i ishin vendimet që jep të gjykata për të dënuar personet në emër të popullit. Pra, vendimet i ka dhënë partia, dërsa ekzekutimi i tyre konkret është bërë në rrugën ligjore procedurale, ashtu siç e paraqitën në ligj.